Kandidati i BDI-s për kryetar të komunës së Gostivarit Nevzat Bejta bashkë me shefin e shtabit komunal zgjedhor Adnan Njeshari dhe bartësinë e listës për këshilltar komunal Nasir Musliu, ku ishin të pranishëm edhe kandidatët për këshilltar komunal, takuan banorët e fshatrave Llakavic, Turçani Madh, Turçani Vogël dhe Lagjezbek. Të nderuar vëllezër, kundër kandidati im për 4 vite nuk bëri asgjë. Ka bërë vetëm disa cikrima me të cilët dëshiron të mbuloj premtimet boshe. Unë në kohën time bëra reforma të cilat kanë ngel në kujtesën e gjithë qytetarve. Oponenti im në vend që të na tregoj se çfarë ka bërë ai, ai gjithkohës 4 vite me radhë u mor me mua, duke mos kursyer etiketim, ofendime dhe fjalë fyese. Ka punuar ose s'ka punuar, unë nuk do të merrem me ato. Nuk jam nga ata që merren me punën e të tjerëve dhe nuk do të bëj eksperimente me qytetarët e mi. Nëse e fitoj votën e lirë të qytetarëve, e kam për detyrë dhe do ta realizoj programin tim zgjedhor. Tha kandidati për kryetar komune Nevzat Bejta.